Qoftë luftu Jezu Krishti. Të dashtën vëllezër e motra, jemi në këtë emision të radhë duke marrë në shqyrtim, në meditim letrën e Papa Franceskut me titull Shpresa nuk zhgënjen, në cilin në vitin jubilar 2025 ai e trajton disa tema të ndryshme. Është letra me cilën e ka shpallë këtë vit jubilar dhe trajton disa pika të rëndësishme për përshpirtrin tonë si të krishterë. Dhe jemi në numrin 11 duke folë për një temë që është shumë e gjanë dhe do të mund të kishte qasje të ndryshme për trajtimin e saj. Bëhet fjalë për të smurt, të cilët Papa na fton t'i shohim si shenja shprese, por në kuptimin shenja shprese, sepse mund duket paradoks. Smundja zakonisht është e sikletshme, dëshirojmë ta shmangim, por ngjall shpresa në kuptimin që mund të na përsosi në dashuri. Dhe do të shohim se ky numër, po e lexojmë mas parit, është i bromosur, si thosh, me ndjenja njerëzore. Dhe është tipike edhe Papa Franceskut, i cili i ka shumë për zemër, patjetër edhe trajtimet teologjike të shumë bisedave të tija, homilive të tija, por sidomos anën njerëzore. Dhe kjo pjesë bën një gjatë tillë. Është numri 11 dhe aty Papa thot: shenjat e shpresës duhet të ofrohen të smurve, qofshin ata në shtëpi apo në spital. Vuajtjet e tyre gjetëshin lehtësim në afërsinë e njerëzve që i vizitojnë. Sa bukur pra. Të rrim afër. Vuajtjet e tyre gjetëshin lehtësim në afërsinë e njerëzve që i vizitojnë, në shtëpi apo në spitale, thoshte më sipër. Dhe gjetëshin lehtësim pra edhe në dashurinë që marrin. Pra të dhurojmë dashuri. Veprat e mëshirës është një prej mësimeve të kish. Veprat e mëshirës janë disa, ndërto është edhe të vizitosh të smurt. Veprat e mëshirës janë gjithashtu vepra shprese, sepse aty në fakt ngjallin shpresën, në kuptimin që ndihmojnë të smurin të njihet i dashur dhe t'i lehtësojnë pak edhe barrën e shumë anktheve që mund të ketë edhe dhimbjeve patjetër. Pra veprat e mëshirës, thot Papa, janë gjithashtu vepra shprese të cilat zgjojnë ndjenja mirënjohjeje ndër zemra. Sa bukur, zgjojnë ndjenja mirënjohjeje ndër zemra. Dhe mirënjohja qoftë për të gjithë, punonjësit e kujdesit shëndetësor, pra mirënjohja u shkon sidomos të gjithë këtyre njerëz që punojnë për të kujdesur për smurt, të cilët në kushte shpesh të vështira kryejnë misionin e tyre me kujdes të dhellshëm për njerëzit e smur dhe ma të brisht. Janë një ushtri jetan në gjithë botën, njerëzit që merren me kujdesin shëndetësor, mjekët, infermierët, edhe shkencëtarë që bajnë kërkime shkencore, të gjithë farmacistët e ndryshëm, pra të gjithë ato që merren secilin në specializimin e vet me kujdesin e të smurve. Të mos mungoj, vazhdon Papa, vëmendja gjithë përfshirëse ndaj atyre që duke u gjendur në kushte jetësore veçanërisht të mundimshme, përjetojnë dobësinë e tyre veçanërisht nëse vujnë nga patologji apo aftësi të kufizuara, që e paksojnë shumë autonominë personale. Nër të gjithë të smurt, Papa pra fton që të kemi një sy më të kujdesshëm për ato njerëz që kanë ndonjë smundje të pashërueshme, ndonjë tëmet, si mund ta quajmë pra tëmet fizike, por edhe mendore. Pra duhet kemi më shumë kujdes për këto njerëz, duhet ta shtojmë dozën edhe dashurisë. Shumë e bukur kjo frazë e Papës. Kujdesi ndaj tyre është një himn për dinjitetin njerëzor, një këngë shprese që kërkon zërin koral të mbar shoqërisë. Tu Papa bëhet edhe poetik në farë mënyrë. Thot është një himn për të kujdesesh për këtë kategori që është më e nevojshme për kujdesje, është një himn për dinjitetin njerëzor dhe thash bëhet edhe pak poet, sepse thot është këngë shprese që kërkon zërin koral të marrë shoqërisë, të ishim një kori i vetëm e gjithë shoqëria për ta ndihmu këtë kategori. Mu personalisht më ka bën gjithmonë përshtypje dhe nuk mund të rri pa thënë një detaj shpesh që e shihja nëpër veprimtaritë të ndryshme baritore në famulli, e kam fjalën në lidhje me këto njerëz që kanë patologji të gjithmonshme, pra sidomos mendore, po marr një shembull sa për gjithë.
fëmit, kur kishin në grupin e tyne, ndonjë fëmijë tjetër me ndonjë vështirësi, edhe menore, por edhe thjesht fizike, në vend që t'i bullizonin, sikurse përdoret të thuhet sot, të shumtën e rasteve, 99.99%, shihje edhe ashtë prekse, si një grup engjesh, fëmijë të ndryshëm që i afrohen kësaj kategorie, i ndihmojnë të ecin kur kanë kamen që nuk mund të vënë në tokë, i ndihmojnë të bëjnë një gest që ndoshta e shohin se nuk mund ta bëjnë për shkak të ndonjë mangësie menore, po fëmijët nuk dinë ta formulojnë. Jemi ne të rrituni që pastaj kur dimë të formulojmë të metët e tjetrit, fillojmë edhe të bullizojmë më shumë. Zakonisht fëmia jo, ka një prirje të përgjithshme, nuk them se janë gjithë kështu. Ka një prirje të preket më fort prej njerëzores. Dhe është merit edhe familjeve, prandaj e theksova, është merit e familjeve tyre që i mësojnë të jenë më të dashur me të gjithë të smur, por sidomos me këtë kategori që meriton më shumë për kujdesje. Prandaj papa nuk mund të rrinë pa qenë edhe pak poet, sepse kërkon thot bashkimin e gjithëve, pra është si një këngë shpresë që kërkon zërin koral të mbar shoqërisë dhe është shumë bukur kur e gjithë shoqëria bashkohet në ndihmë të smurve, sidomos të atyre që kanë smundje të përhershme, patologji të pashërueshme. Kjo ishte pjesa që papa shkruan në numrin 11 në lidhje me smurt. Papa flet me shumë humanitet, tregon shumë njerëzor. Është e vërtetë se na duhet të themi më një herë që të flasësh për smundjen është një temë shumë e gjerë dhe na duhet jemi edhe shumë përvojt, sepse nuk mund ta trajtojmë në plotësinë e saj, nuk mund ta shterojmë. E para nuk mund ta kuptojmë as misterin e smundjes. Pse Zoti e lejon smundjen? Pse lejon për shembull që një fëmijë të smuret të ketë një rast të dhimbshëm ku smuret dhe shkon drejt vdekjes, edhe mjekët më të mirë nuk kanë çfarë bëjnë. Pse Zoti nuk e shëron edhe me gjithë lutjet, pra me gjithë fenë që kanë ndoshta familjarët e vet. E kush i ka këtë raste, patjetër që këtë fjalë i përjeton me zemrën dorë, jam i sigurt, edhe me drejt. Prandaj duhet jemi shumë përvojt, edhe nga ana teologjike të themi se përgjigje të plotë shtëruese nuk ka. Duket si një dorëzim përballë smundjes, por ndoshta nuk është ashtu. Nuk është dorëzim, është fillimi i hapjes ndaj asaj pak drite që e kemi në fakt. Dhe ne do t'i shohim disa pika në mënyrë të shpejtë, por i kemi disa drita. Por të pretendosh ta kuptosh misterin në plotësinë e vet, fryn brenda nesh krenarinë edhe përballë Zotit. Dhe e ka vështirë Zotit punojnë brenda shpirtit tonë. Prandaj pak përvojtni na ban mirë. Dhe po thosha, ne nuk mund t'i kuptojmë gjanat e Zotit në plotësinë e saj. Nuk mund t'i kuptojmë gjanat e Zotit në plotësinë e Trinisë së Shajtë për shembull. Janë shumë mistere me të cilat duhet thjesht të bashkëjetojmë. E ndërto edhe misteri i smundjes dhe ai i vdekjes. Por po i marrim me radhë. Cila mund të jetë një dritë që mund të na ndihmojnë ta shohim smundjen jo vetëm si një fatkeqësi. Nga ana njerëzore, pikë parit. Nga ana njerëzore pa kaluar në dimensionin fetar, po themi. Smundja ka një veti që na çon tek esenca e gjanave në jetë. Ndërkohë që ne habitemi mas celularit më të mirë, mas kompjuterit më të mirë, mas veshjes më të mirë, mas pse tjetri më shikoj shtremb, pse nuk më shkoj mirë kjo, pse kur të vjen një smundje, gjitha këto pyetje duken kot dhe ndalesh të gjanat që kanë vërtet kuptim në jetë. Cilat janë esenca e jetës. E kjo pyetje u ka ardhur në mend shumë njerëzve të ndershëm, gjeni të njerëzimit. Ndërto, me pëlqen të ndalem tek një ndër këto gjeni që është Steve Jobs, një sipërmarrës gjeni informatikës dhe shpiks i njohur amerikan. Ai shpiku për shembull iPodin, iPhonein, që është shumë i përhapur, iPadin, edhe vdes në moshën 56 vjeçare në vitin 2011 për shkak një tumorit në pankreas. E ishte i vetëdijshëm se tashmë vdekjen e kishte afër, e ka lënë shkruar me këtë letër. Thoshte: "Kam arrit majat e suksesit në botën e biznesit. Në sytë e botës jeta ime ka qenë simbol i suksesit. Megjithatë, përveç punës, kam pak gëzim. Në fund të fundit, pasuria është vetëm një fakt i jetës që unë jam mësuar me të. Pra, jam mësuar me keni pasën, por nuk është se më entuziazmon shumë, më entuziazmon më shumë puna.
Në këtë qast, I shtrirë mbi krevatin e spitalit vazhdon, dhe duke e kaluar me mend tërë jetën time e kuptoj se e gjithë fama dhe pasurit për të cilat isha aq krenar, janë bërë të pakuptimta përballë vdekjes tashmë të afërt. Në errësirë, kur shikoj dritat jeshile të makinerive që me mundsojnë frymëmarrjen artificiale, në këtë pikë ishte pra, pa makineri s'mund të jetote, dhe kur dëgjoj murmuritjen e zhurmave të tyre mekanike, arrita ndjej pranë meje frymëmarrjen e vdekjes që m'afrohet. Vetëm tani e kam kuptuar se, pasi që ke mbledhur mjaftueshëm para për jetën tënde, ishte dashur të ndiqje qëllimet e tjera në jetë, që nuk kanë lidhje me pasurinë. Duhet patjetër të ekzistojë ndonjë gjë më e rëndësishme se pasuria, si për shembull historitë e dashurisë, arti, ëndrat që kisha kur isha fëmijë. Të mos reshturi së kërkuari pasuri mundet vetëm ta shndrrojë një njeri në një qenie të përdredhur siç jam unë. Zoti na ka dhënë, këtu shkon mendja tek Zoti. Jo se nuk mendonte për Zotin një personazh i tillë sepse ishte njeri shumë I ndershëm, por thashë I shkon mendja më shumë tek Zoti, njeriu që është kaq I kufizuar prej smundjes. Vazhdon, pra Zoti na ka dhënë shqisat për të na bërë ta ndjejmë dashurinë në zemrën e secilit prej nesh, e jo për të ndjekur mashtrimet që krijon fama, sa bukur e thot, mashtrimet që krijon fama. Parat që kam fituar në jetë nuk do të mund t'i marr me vete. Gjëja që mund të marr me vete janë vetëm kujtimet e përforcuara nga dashuria. Kjo është pasuria e vërtetë që do të të ndjek, do të shoqëroj, do të jap forcë dhe dritë për të ecur përpara. Dashuria mund të përshkojë mijëra kilometra. Jeta nuk ka asnjë kufizim. Shkon atje ku ke dëshirë të shkosh, arrin maja që ke dëshirë të arrish. Është e gjitha në zemrën tënde dhe në durët e tua. Cili është shtrati më I shtrenjtë në botë? Shtrati I spitalit. Më pëlqen kjo pyetje. Edhe këtu tregohet gjenisi që ishte ai. Cili është shtrati më I shtrenjtë në botë, më I shtrenjtë pra? Shtrati I spitalit. E pse? Ti mund të paguash vazhdon dikë që të jap makinës për ty, që të fitoj para për ty, por nuk mund të paguash dikë që të përballoj smundjen në vendin tënd. Gjërat materiale mund të gjenden përsëri, por ka diçka që nuk mund të gjendet kurrë nëse humbet. Jeta. Në cilën do fazë të jetës që të jemi në këtë çast, ta dim se në fund të fundit do të na duhet të përballemi me ditën kur do të mbyllet perdja e skenës. Dhe përfundon, çmojeni dashurinë për familjen tuaj, dashurinë për bashkëshortin apo bashkëshorten tuaj, dashurinë për miqt, trajtoje mirë veten, kujdesu për të tjerë. Veçaj këtu këtë fjalën çmojeni dashurinë, edhe jep edhe disa kategori për cilat ne duhet të rezervojmë më shumë dashuri familje në radhë parë, por çmojeni dashurinë. Njeriu pra përballë kufizimit të jashtëzakonshëm që sjell smundja, shkon tek esenca, në fund dashuria. Pra Zoti kur ka fol për dashurinë nuk ka fol kot. Krishti kur është nal tek dashuria nuk është nal kot. Na kush humbet jashtëzakonisht shumë energji për të kuptuar mistere, e thash që nuk mund kuptohen as në aspektin fetar e teologjik. Pse Zoti ka kriju kështu, pse s'ka kriju këtë, pse ka sa miliarda vite ka kozmosi, gjitha pyetje të bukura, por nëse bëhen pyetje që rrënojnë ekzistencën, pra nuk lanë qetë, ka diçka që nuk shkon edhe në aspektin teologjik. Duhet të bashkëtojmë me misteret, është bukur. Pse nuk ndalemi te ato gjëra që Krishti veti ka shpjeguar dashurinë me të gjitha. Dhe pse pas ka shpjeguar? Sepse vetëm është dashuria që mund të hedhin pak dritë mbi misterin e smundjes. Kur Papa Gjon Pali II njëherë vizitoi një prej shtëpive të Nën Terezës në Indi, përballë smundjes së shumë të smurve në shtretën aty, ai tha, këtu misteri I vujtjes ndriçohet nga misteri I dashurisë. Dashurisë e motrave, pra, motrave të Nën Terezës. Edhe është një frazë sa herë që shkoj në shtëpitë e motrave të Nën Terezës, kur shoh shumë të smur, zakonisht, dhe shoh nga ana tjetër motrat se si shërbejnë, më kujtohet kjo frazë e Papa Gjon Pali II, pra, që misteri I vujtjes e I smundjes ndriçohet vetëm nga misteri I dashurisë. Por ka edhe disa gjëra të tjera që ja vlen t'i theksojmë se ato mrekulli ndërthojza që bën smundja, me gjithë misterin që mbetet, e nuk kemi nevojë të përgjigjem sa herë sepse është mirë ta kemi gjithmonë në konsiderat një gjë të tillë. Mbetet mister, por ka disa gjëra të dobishme që mund të ndihmojnë në jetën tonë, shpirtërore, kolektive, sociale.
Smundja është një shenjë edhe më e qartë e kufizimit tonë. Jemi të kufizuar, sepse nganjëherë mendojmë gati si pa vedije se jemi të pa kufizuar në jetë. Sa të na vijë një smundje, edhe e vogël qoftë, shohim sa të vegjël jemi. Dhe shtohet varësia jonë me të drejtë këtu, ose ma saktë bëhemi të vetëdijshëm për varësinë që kemi nevojë ta kemi ndaj njëri tjetrit, edhe ndaj Zotit, sepse ka njerëz që fillojnë edhe të luten më shumë, edhe nuk gabojnë. Por po thosha, aty ku duket kufizimi, smundja na bën të jemi të kufizuar, mund të jetë vendi pikërisht ku ne zbulojmë edhe madhështinë tonë. Pra, e zbulojmë se jemi të bënë për Zotin. Jemi të bënë për Zotin dhe për njëri tjetrin dhe zbulojmë vërtet cila është madhështia jonë. Të duam e të lejojmë të jemi të dashtën. Të kërkojmë Zotin, të lutemi jo servilizëm, por kemi nevojë për të. Dhe në smundje kuptojmë se kemi nevojë për Zotin, jo vetëm që të na shërojnë nga smundja fizike, konkrete që na ka kap në këtë moment, por kemi nevojë edhe për urtinë e Zotit për të udhëhequr jetën. Pra e kuptojmë se nevoja për Zotin është ekzistenciale. Dhe është një vetëdije shumë e dobishme për të shëlbuar shpirtin. Thash kemi nevojë edhe për njëri tjetrin. Edhe kjo është nevojë ekzistenciale. Duni njëri tjetrin, thot Krishti. Duni edhe armiqt. Pra, ka ngul kam tek dashuria, sepse dashuria për njëri tjetrin edhe kjo është një nevojë ekzistenciale për të na shëlbuar shpirtin, dhe gjitha këtu mund t'i shohim më mirë vetëm në prizmin e jetës pasosën. Pra, duke pa gjithë merakun e Krishtit që sa herë që fliste për mëkatin, për të keqen e mëkatit, urrëtin e tana, në fund përfundote te ideja e shëlbimit pasosën. Dhe vetëm ata që e refuzoshin një ide tillë, ose nga ana dogmatike, por edhe nga praktika e jetës, atëherë në Krishtit e qiten shumë punë. Po thosha, të kujdesesh pastaj për smurin, pra tu në prizmin e atij që ka për të marrë me smurt, si thosh, është një hershim i parajsës. Si thosh, përshpejtojnë atë që do të jemi në parajsë. Njerëz që do të dojmë njerëzit, do të përkushtohemi plotësisht dashurisë. Dhe qysh këtu në tokë, pra edhe ata që i përkushtohen të smurve, si thoshe përshpejtojnë parizin. Kështu e kuptojmë ma shumë se që do të thotë. E këto janë tema që patjetër dhe preku njerëz, të kesh një smundje të gjatë në trup, apo një tmet. Të zbulosh me frikë patjetër që ke një tumor, pa pritmas. Edhe unë si prift në ka cillu mu gjithë në jo në siklet nuk di si ta shprej, por patjetër nuk ke as fjalë. Për balë në kuj që të vjene të thot, kam një tumor, zdi si mund të përbëllaj, kam shumë angst, kam si do të lanë fëmijët kur janë edhe prind. Plus, si do të përbëllaj smundjen, nuk është ka dhaj miran të përgjigjës, edhe nuk ka thash përgjigjet plot. Por thash, diçka mund të kuptojmë pra, kur për shembull kemi një smundje, mund të na shfaqen lehtësisht, edhe ne mjafton edhe një aksident, edhe mund kemi një tmet që mund të na lanë shtrat për që jetën paralizum. E mirë ishte edhe këtu më ka cillu me pas si prift raste me shumë me të ri që janë përjetësisht në shtrat. Edhe nuk ke që u thu, por thash, gjana që thash ma sipër, pra nevoja për Zotin dhe nevoja për njëri tjetrin dhe kujdesi që tjerë dëshmojnë duke si një hershim i parizit, mund të hedhë një farë dritet. Dhe e shohim pra se në këto raste, kush është i smurt dhe kush ka një të smurt tillë në shtëpi, qofta i më shumë, qofta i vogël, në mosh o i ri, është si të thush, një grusht dashuriet e zbrazën tokë, një grusht dashuriet të pastër që mund të ekzistojnë vetëm Paris, por që është zbrazë këtu në tokë. Pushtojmë edhe këto mendime. Të gjithë kur janë smur kanë dëshirën për të shëruar, patjetër. Për të pas një trup të shnejshëm edhe duhet ta kenë, është problem kur nuk e kanë kuptimin e fjalës. Atëherë ka depresion edhe depresion ndoshta edhe me egoizëm pak si çuditshëm rana. Pra dëshira për të shëruar është dëshirë normale e natyrës. Por kjo dëshirë përkon edhe me atë dëshirën tonë për lumturinë e amshume, lumturinë e përhershme. Edhe pse shohim se në trup nuk realizohet, pra nuk konkretizohet, kjo dëshirë që na çon pra për të dëshiruar për të lutur për shërimin e trupit e për të kërkuar mjekun, etc.
e dim se përsëri do të smuremi, do të vdesim, por kjo dëshirë, pra, i ka bën të mendojnë disa teologë se thonë, është një farë e amshimit brenda nesh. Dhe kur shërohemi pastaj, në rastet kur shërohemi, e shohim se jemi në ecje. Përsëri do të smuremi dhe do të kemi rast të shohim se sa të kufizumi jemi, por tani mund të mendojmë jemi të shërum dhe e vlerësojmë ma shumë shëndetin tonë. E vlerësojmë ma shumë. E dim se do të humbasim dhe e dim se jemi në ecje drejt lumturisë së pasosur me Krishtin e ngjallën në Parris. Veti smuri thashë ka për detyrë ta dëshirojnë shëndetin dhe ka për detyrë dhe të lutet për shëndetin. Jo me stres e me angst dhe me pesimizëm, por me fe, të lutet. Pastaj Zoti vendos vetë, por e kemi për detyrë të lutemi dhe kjo shton për vujtrin, thash. E në rastet e lutjes gjatë smundjes, përballemi me një prej misterëve të jetës Krishtit, për cilin thuhet kur në kopshtin e udhëve, thot Shën Luka, Krishti po i lutej atit të largonte kelkun e mundimeve, thot kur e kapën, thot Shën Luka, kur e kapën mundimet e vdekjes, lutej ma me zemër, derisa ati u bë si pika gjako që binin në tokë. Pra Krishti që lutet ma shumë kur vjen momenti i përballjes me vdekjen. Dhe i smuri duke shtu lutjen ban si Krishti, sepse vetë Krishti dhe lutunit mos binin të ndimu, thot apostoli vetë natë. Dhe të ndimet mund t'jenë të ndryshme, të ndimin për të humbur fenë e gjitha, por shton lutjen i smuri. E lutja të smurit mund t'jetë për vete, mund t'jetë për familjarët, që t'u japin Zoti forca dhe atyne. Ka shumë raste shenjtërisht që nuk u lutshin për shërimin e tyne, por që Zotit mos lanë me u mërzit ma shumë se duhet familjarët e tyne. Dhe imagjinoj një smur thashë që nuk është në prag vdekjes, por ka tashmë e din se ka një smundje të gjatë dhe ndoshta të pashërueshme, i përkushtohet lutjes e ndihmon. Lutet për tjerët, ndoshta Zoti e ka leju atë lloj smundje të atij person që ky të bëhet një pikë karburanti, ose kështu mund ta quajmë, për lutjet shumëta për familjen, për fisin, për shumë tjerë, sepse e sheh se nuk ka njerëz që nuk luten e duhet dikush që të lutet. Thash nuk mund i dim krejt punën e Zotit, por nuk jemi gabim ta themi edhe këtë gjë. Ndoshta Zoti ma ka thënë këtë smundje që unë të jem këtu në shtrat o në karrige, të lutem shumë edhe unë si pres nganjëherë ja porosis, patjetër pa e tepruar, por ja porosis na ku i lutu më shumë, ke këtë mision të thurruzaren, të gjesh forma të ndryshme për të lutur, për ta lutur Zotin. Nuk je pa punë, edhe pse duket se je pa punë. Je pikë mbështetjet, si thosh, si ata që rrinë mbrapavi në një fush betejë. Dhe ato që rrinë mbrapavi japin rezervat ushqimore, pra majnë ushtrinë, si thosh, me armatime, me ushqime, me gjitha. Edhe ai që lutet ndihmon gjithë tjerët që të përballojnë jetën si krishterë. Pra, e kam fjalën në perspektivën e shërbimit tam shumë edhe këtu. I smuri pastaj e vën re se ka edhe një hir të posaçëm në smundjen e tij. Në çastin e smundjes Zoti çon edhe forcën e përshtatshme. Thoshte një shenjë tresh, shenjtja Roza nga Lima, thoshte kur shtohet lufta, shtohet edhe hiri. Kur shtohet lufta, e çfarë do lloji qoftë ajo, pra shpirtërore, fizike, pra ose tonimet e djallit e ndryshme, kur shtohet lufta, shtohet edhe hiri. Zoti nuk ik me pushime. Zoti pushon ashtu, duke të dhënë hirin e mjaftueshëm, aq sa duhet për të përballuar jetën e përditshme. Pastaj, kur i smuri e ruan fenë dhe ruan sidomos, që është e vështirë nganjëherë me shpjegu. Sidomos bindjen se Zoti e don. Zoti nuk e ka dënuar me smundjen, duhet ta heqim nga truri këtë ide. Nuk është e krishterë kjo ide se Zoti mund të kenë dënuar për ndonjë mëkat. Zoti nuk dënon. Lejon ndonjë smundje për ndonjë pastent brendshëm që po përpiqemi ta themi më poshtë, por nuk dënon. Duhet ta fiksojmë mirë në tru. Është e dhimbshme, është e vështirë. Edhe unë nesër mund ta kem vështirë ta përballoj, nuk e di a mund të qëndroj. Lut Zotin që më japin hirin e mjaftueshëm për ballsmundje të ruaj fen. Por nëse unë ruaj fen dhe bindem se Zoti më don, atëherë me përballimin në fe të smundjes sime, unë mund të ndihmoj tjerët të rriten në fe. Sa shumë unë vetë kam mësu prej shumë njerëzve që thonë, e ka që Zoti, si ta kenë shkru Zoti, lu Zotin, që të kena riska, dhe e di nështë se janë të vdek. Thash për rastet kur nga njëherë e shoh se janë me smundje, ma thonë që janë me smundje të morit, të smundje të dhimbshme, por nga njëherë ato të forcojnë ty. Ato të forcojnë ty, ti se ka u vjen ajo forcë, ajo qetësi.
Pra kur dihet diçka, por nuk dim shumë, është feja. Ajo që prodhon pra këtë forcë të shpirtit. Dhe kur e përballojnë, thash, e pranojnë smundjen me fe, me qetësi, bëhen burim ngushëllimi të jashtëzakonshëm për familjarët e vet që ndoshta vujnë shumë për atë njerëz që shohin se është në ato mundime. Dhe ky vet ngushëllon familjarët me fenë e vet. Pastaj ka raste kur shumë njerëz janë kthyer në fe pikërisht fal ndonjë smuri ku vendi i kthimit ka Zoti është pikërisht i smuri. Për shembull, është Shën Francesco i Asizit, dihet se Shën Francesco i Asizit ka filluar kthimet e veta kur ishte në një burg. Aty rrethanatojshme që s'kemi kohë të shpjegojmë, por ndodhi që përplasje kur ishte i ri, pra kishte edhe ambicie ushtarake dhe në një betejë e arrestuan në Futenburg dhe aty duke lexuar Ungjillin filloi një kohë kthimit. Por bo me pyet Shën Franceskon, sigur të pyetshim Shën Franceskon, ai do thoshte nuk besoj se jam kthy kur kam qenë në burg. Sepse vetë Shën Francesco në një letër të vetën thoshte, unë jam kthy kur kam puth një të gërbulun, thoshte. Praktikisht çka kishte ndodhur? Kishte pas një përvojë kthimit patjetër në burg, por si ta shoh se jam kthy, si ta konkretizoj të gërbulurit që ky urrente për çmonte, ishte smundje e pistë edhe shumë e keqe edhe ngjitse, të gërbulurit që përpara i përçmonte, ky tashmë i sheh me një zemër ndryshe dhe shkon edhe puth një të gërbulun. Dhe kjo ishte për ta momenti kur e konkretizoi atë ungjill që meditonte në burg. Pra, i smuri mund të jetë vendi ku unë konkretizoj zbatimin e ungjillit, që mendoj se kam njoft mirë, por nëse nuk i shërbej smurit, ka shumë mundësi që nuk e kam ende në zemër ungjillin. Mirë, thënë këto gjana, është mirë edhe të dim të jemi me kam për tokë. Të gjitha me kam për tokë janë, të gjitha të që thame, nuk janë kështu hava, gjana pa lidhje me realitetin. Por duhet të majmë gjithmonë të hapon e drejtarin që thash është fillim, pra se smundja është mister. Nuk arrim të kuptojmë. A duhet thjesht të dorëzohemi përballë smundjes? Jo, as Krishti nuk është dorëzuar përballë smundjes, se po e shohim. Duhet të dim mirë se smundja është e vërtetë se mund të jenë rast për të shëlbu personi e tjerë për rreth tij, por mund të jetë rast edhe për të ndodhur kundërta. Jo detyrimisht njeriu bëhet më i mirë kur ka një smundje. Zakonisht të njeriu në smundje bëhet më egoist, kam nevojë për këtë, kam nevojë për atë, është normale, s'ka si të jetë ndryshe. Por rrezikon të bëhet edhe më i brisht në shpirt. Edhe këtu është lidhja trup e shpirt, s'ka si të mos prolojnë brishtësinë edhe shpirtërore. Prandaj duhet ta marrim me kujdes, duhet të përpiqemi ta shmangim smundjen kur e kemi në dorë ta shmangim. Sepse atëherë koti lutemi Zotit që t'japin forcën. Zoti t'jep forcën gjithmonë edhe për smundjet që i provokojmë me pakujdesit tona. Por sikur ekziston një dozë forcët më e plot nëse smundjet janë ato që vinë vete, jo ato që ja provokojmë njëri tjetrit. Për smundjen pra duhet të flasim, por me shumë kujdes. Thoshte Shenjtja Tereza e Jezusit fëmijë, mos flisni shumë i smundjen, unë kam qarë prej saj. Më kujtohet sa herë kjo fjalë e saj. Ajo vdiq prej tuberkulozit në shekullin e 19, 24 vjeçë, dhe mund të imagjinojmë vështirësinë e një vajze 24 vjeçë për të vdekur pra. Dhe në ato orë, në tjera, në ato ditë, pas ka thënë edhe këtë frazë, mos flisni shumë për smundjen, unë kam qarë prej saj, por nuk është kalla, ajo ishte një heroine edhe në virtyte, por e dinte se nuk është e lehtë. Si është e Bibla smundjen atëherë? Në Bibël, ma fort se në çdo gjë tjetër delën pa aspekti fetar i smundjes, e jo aspekti shkencor. E prish me një gjë tillë për një libër i cili ka për qëllim të na mësojnë teologjinë për shpirtërinë e disa aspekteve në jetë, dhe jo të bëjë shkencë në kuptimin biologji, astronomi, mjekësi në këtë rast. Pra, prandaj Bibla përpiqet të na nxjerrin pa aspektin fetar të smundjeve. Nuk mund të bëjmë kërkim shkencor për X smundje në Bibël, sepse nuk është puna saj. Dhe Zoti nuk e ka frymëzuar për këtë pjesë. Por kërkim teologjik mund të bëjmë. Bëhet e fortë në Bibël lidhja mes mëkatit nganjëherë dhe smundjes. Një temë që mund të ketë ato rezervat e veta, por për ta shpjeguar shpejt, nëse ti has në një mjek jo të ndershëm, i cili nuk ka studiu hiç mirë në
kohën kur ka pas për studiu dhe ka marrë shkollën me lek ose me mik, edhe ti hasnat mjek i cili t'jep një kur të pakujdesshme, e normal që do ta kesh më vështirë të shërohesh. Pra, mkati i mjekut bjen mbi ty në këtë rast. Prandaj bën lidhjen mes mkatit edhe smundjes. Është e vërtetë se nganjëherë bëhet lidhja edhe mes mund kem bën ndonjë mkat në kalumen edhe Zoti ma ka çuar smundje. Nuk ka lidhje pa vend krejt, por don ato pinzat e veta për t'u kap, sepse është temë thash që bim në mashtrim me një herë. Zoti mund ta lejojë një smundje, jo si dënim. Zoti nuk dënon. Nuk e bën atë që ne na vjen si instinkt, pra. E bën këtë gjë, ta tregojën. Jo. Nganjëherë Zoti e shef si mjetin e dhimbshëm por të vetëm për të nërgjetësuar për një mëkat që e kam. Të më nërgjetësojnë, domethënë ta shoh se po shkoj larg, edhe si t'ja shëlboj shpirtin këtij njerëzi, duhet ta shëlboj thot Zoti. Si ta bëj? Duhet ta fus pak në smundje. Pra, mund të jetë edhe kjo, nuk e përjashton Bibla, e s'kemi pse ta përjashtojmë. Në këtë prizëm po. Sidomos beslidhja vjetër, po thosha. Dhe ka një histori shumë gjatë në këtë aspekt. Por ka edhe drita të ndryshme. Për shembull, rasti më tipik, më i shkëlqyeshëm është rasti i Jobit. Në librin e Jobit, në beslidhjen e vjetër, aty për shembull Jobi bën një qëndresë shumë interesante. Është pra, si thosh, janë teologët hebrejnë që luftonin atë idenë se Zoti na nënshkon. Dhe në librin e Jobit i gjejmë të përmbledhur këto pozicione teologjike fantastike, shumë bukura. Çanull, Jobi, njeri shumë i mirë, shumë i drejtë, i vdesin fëmija, humb gjitha pasuritë, dhe thot Zoti i ka dhënë, Zoti i ka marrë. Por kur e kap një smundje gërbula, që e përmendëm edhe më sipër, që ishte smundje pa shërueshme, e për fatkeqësi ishte edhe në mentalitetin e kohës një smundje që shihej si dënim i Zotit. Këtu Jobi nuk e pranon. Thot s'ka mundësi thot që Zoti më dënon thot. Edhe nëse më ka dënu, ka gabu. Unë i kërkoj llogari, edhe në fakt është shumë i gjatë. Libri i Jobit me ankesat që Jobi ka dhe i kërkon llogari Zotit. Mos e vinë ja 3 miq për t'i thënë, "Jo, më dhe gojen, mos i kërko llogari Zotit, se ti do të kesh bënë mëkat o partë tua në këtë." Jo, s'ka mundësi, Jobi nuk e pranon. Dhe në fund Zoti i përgjigjet, duke e kuilibru Jobin, pra duke i thënë, "Kujdes, nuk je ai që kujton si je, pra aq i gjithdijshëm." Jobi bjen për vujtni dhe pranon se është ngut, por Zoti në fund qorton jo Jobin, por 3 miq thot. Ju thot jeni gabim thot. Jo jeni gabim që pretendut se më keni njoft mua. Jobi ka qëndruar në idenë se unë nuk dënoj askën. Por ishte e mistershme prova që unë lejova në jetën e tij për ta pastruar thellë në shpirt. Pra, është në mbështjetjen e vjetër, pra, kjo ecje fantastike që bën Jobi dhe që thash, me sa duket e kanë bërë shpirtin ishte edhe teologët hebrejnë para Krishtit. Me Krishtin edhe Krishti nganjëherë shfaq ndonjë lidhje mes mëkatit dhe smundjes. Për shembull, kur shëron një të paralizuar, para se ta shërojnë, i thot, "Birët e janë falur mëkatet." Dhe njerëzit thonë, "O, kush është ky që fal mëkatet?" Vetëm Zoti. E Krishti thot për t'ju treguar se unë mund të fali edhe mëkatet, edhe e shëron. Pra, po të them, i thot të paralizumit, "Ço, merr shtrojën tënde dhe ec," dhe e shëron. Pra, jo pa vend është edhe kjo ndërhyjmja e Krishtit, sepse Krishti duke shëruar fizikisht tregon se qëllimi i tij i vërtetë është të shërojnë shpirtërisht. Jo vetëm qëllimi, por pushteti i tij i vërtetë është të shërojnë në shpirt sidomos. Është interesante një detaj që na kush e ka vu re me të drejtë. Jezusi në gjanat e para që ka bën, nuk ka qenë lufta e tij me mëkatin, kryesisht. Patjetër edhe ajo, por si tush puna e madhe që Krishti ka bën është shërimi i të smurve. Janë faqe unë gjithë që thot, gjithë qyteti erdhi para derës tij dhe i shëroi të gjithë. Shëroi njërin, shëroi tjetrin, i shëronte spontanisht. Edhe pa ja kërku shërimin, ndoshta ndonjëri, aq më tepër kur ja kërkunin. Pra Jezusi ka shku vrap në nim të smurve. Më vjen mend këtu një frazë Padre Pius, i cili thoshte kur shoh dikant që është i smur, do të hidhesh edhe në zjarr vetëm ta nxjarri për smundjes. Filloi të lutem më një herë për ta. Pra këto njerëz që kanë përngjatur Krishtit pra me këtë zell për ta ndihmuar njeriu. E thamë edhe vetë Krishti nuk jep shpjegime shumë për miserinë e smundjes, por na nxit se duhet të bëjmë diçka për ta nxjerrë tjetrin nga smundja, aq sa kemi mundësi. Duke i shëruar, Krishti tregon se është Zoti i jetës. Pra ai e ka në dorë jetën, bën si ati dhe tregon në mënyrë jo drejt për drejt se është Zot dhe mund të shërojnë. Jo vetëm mund të shërojnë
trupin, e thame, por edhe shpirtin. Pra unë mund t'ju shëlbëj, thot. E shikon, unë të shërova, falas. Edhe me interesant që me të shëru me të pa mirë. Po kur të flasë për shërimin e shpirtit, më zërbe se mund të baj këtë gjë, mund me të shëru shpirtrisht, mundet me të shëru fjala ime. Në vazhdim të beslidhjes re, janë disa pjesë të Shën Palit që mund t'i kalojmë shpejt e shpejt, i cili e shef smundjen edhe si një pastrim i brendshëm. Nër pjesë që kam qef të bashkëndaj këto është një faqe shumë interesante e mistershme në letrat e Shën Palit, praktikisht e letra e dytë e drejtu Korintianëve, në kapitullin e 12, Shën Pali është duke folë për një përvojë madhështore në jetën e tij. Thotë e njoh një njeri në trupa jashtë trupit që shkoi në paraq, pra e njoh një njeri, gjithsojnë është duke folë për vete, edhe pse nuk e thot emrin. Pra pasi thotë që pata këto zbulesa të larta, menjëherë vazhdon. E kjo të vërteton se po flisi për vete. Thotë që të mos më rritet mendja për shkak të lartësisë së zbulesave, mulla në trup një ferr, si thush një konj, që ngullet në mish. Mulla në trup një ferr, engjëlli i djallit, për të më rrahur që të mos krenohem, e qunë engjëlli i djallit, edhe gjithë janë mundum me kuptu që dhe me thanë engjëlli i djallit, nështë djalli e rrahte për mend, e kjo ka ndodhur në disa raste, mos tremeni, por në disa raste të ralla, Padre Pio, shenjtër tjerë, Shën Francesku, që citojmë edhe më sipër, por mund të jetë ndonjë tunim edhe afektiv, mund të jetë ndonjë smundje, thot na kush, pra edhe jemi duke folur për smundje. Nuk mund përjashtohet që mund të jetë. Por thot për të mbrahur që të mos krenohet. Shën Pali ka kuptu vetëm arsyn. Nuk din pse Zoti e lejon edhe këtej, por e di se do më mul prej mendjemallësisë, me mbrojt prej mendjemallësisë, sepse unë kisha zbulesa shumë të larta, e shenjtërve që Zoti u ka dhënë hire të mëdha, u ka dhënë edhe kryqe të mëdha, prandaj të mos ua kemi lakmi në mënyrë të pashtënaqshme shenjtërve. To kemi lakmi aq sa na bëhet të shnaqshme. Kur Zoti çon hire të mëdha, çon lejon edhe kryqe të mëdha, pikërisht se ato shenjtër rrezikojnë të krenohen. Të krenohen shumë dhe mund të birren ato shenjtër. Edhe Nën Tereza mund të mos shëlboj, edhe Padre Pio mund të mos shëlboj. Sigur mos kishin ndoshta ato vujtje të tyre në jetën e tyre, edhe që i ulnin me kam për tokë dhe nuk i linin krenoheshin. Për këtë gjathët, Shën Pali, pra kur e pava se kapi kjo ferr, 3 herë ju luta Zotit që ta largonte prej meje, por ai më përgjigj të mjafton hirim. Pra, si thur duroje se unë rri me ty edhe në këtë moment, sepse fuqia përsoset në likështi. Unë kam me të përsosët, duroje edhe të kam me të na afëron, por nuk ma hoqë, thot. Për këtë arsye, vazhdon Shën Pali, me kënaqësi do të krenohem edhe më tepër në likështitë e mia, që të banojë në mua fuqia e Krishtit. Prandaj kënaqem në likështinë, sharjen, vështirësinë, salvimin, ngushtisat që mbahen për shkak të Krishtit, sepse kur jam i likësht, atëherë jam i fortë. Shën Pali fut në këtë ferr që janë shmull trup, jo vetëm vështirësitë fizike tashmë e shpirtërore, por edhe padrejtësitë që ka përreth. Thot salvime, gjane që mban. Edhe ato njerëz që ty duket se po ta shkatrojnë jetën, futi në këtë prizëm si ferr që Zoti po i përdor për të përsosur për tul prej krenarisë dhe ke për të pas një qasje ndryshe edhe mbi misterin e të keqes në botë. Mund të jetë pastrim për ty, mund të jetë pastrim edhe për tjerët. Kush ka një çmur në shtëpi, i sheh gjanat ndryshe. Është e vërtetë se është si ferr, po e quajmë këtu me fjalët e Shën Palit, pra një mister i madh në shtëpi të kesh një smur. Patjetër që është mister i madh. Por një prej efekteve shumë të dobishme është se shef se kur përkushton me dashuri familja e zakonisht përkushton, ai njeri i çon tek esenca e gjanave, me vështirësi, nuk e lën të ecin ekonominë përpara, por në fakt njeriu fillon e pyet veten, a ka kuptim që të mbledhë parë e të lanë të vdesin në rrobë. Pra, a është gjithçka pasuria? Citojmë edhe këtu Steve Jobs që e citojmë më sipër. Mund të pastrohen familjarët, pra, mund të pastrohen shkencëtarë që prej dëmshurisë për njerëzit që vujnë X smundje i përkushtojnë më shumë kërkimit shkencor, mjekët e kështu me radhë. Por mund të jetë edhe një rast ku nëse i smuri edhe familja ja ofron këtë smundje, këtë ferr e përsërisim me fjalët e Shën Palit, nëse ja ofron Zotit, mund të jetë rast për të shly fajet edhe të vetat, por edhe të botës. Gjithçka paguhet, thoshte Padre Pio në mos gaboj. Gjithçka paguhet,
edhe kur një herë i thanë Padre Pios, lutu për X person sa është i smur. I tha, por unë nuk kam asnjë pjesë në trupin tim që nuk mblem, sepse unë do t'ja ofroja Zotit dhe do të lutesha për shëlbimin e tij. Pra, si thosh, Padre Pio, sa herë që kishte me shnosh dikan, thoshte, o Zot, më çon një dhimbje në dorë për shembull, o në kam, o në vesh, o në sy. Edhe Zoti, si thosh, do të më pagu dëmin që ka bën mëkatin këtë botë. Nuk po him ta sqarojmë më gjatë, por janë fenomene që i neshim në jetën e shumë shenjtënve. Dhe kur unë e ofroj smundjen time për kthimin e mëkatënorëve, mund të fitoj kthimin e nakujt. Kështu kisha bëhet mjet shëlbimi, sikurse Krishti që ka paguar në kryq mëkatin e gjithë botës. Dhe shohim se duke vazhduar të themi se mbetet mister i padepërtueshëm në plotësinë e vet, smundja mund të shndrohet në mjet shëlbimi, me na shëlbu shpirtin ne dhe njerëzve që kemi përbërë. Pastaj kalojmë në një nivel tjetër. Do të lutim Zotin të na ndihmojnë të rrim të paktën në këtë nivel, por ka disa shenjtë që kanë kaluar dhe më larg. E kanë pa smundjen si rast për zgjedhje hyjnore, ku Zoti më ka zgjallë për me pasi këtë mision. E vetë Shën Pali për shembull thot dikon, unë gëzohem thot në vujtjet e mia për të mirën tuaj. Edhe plotësoj në trupin tim çka u mungon mundimeve të Krishtit për trupin e tij kishën. Unë gëzohem dhe Krishti ka vujt për shëlbimin ton, a jam të vujt edhe unë. Bukur, unë po vazhdoj vujtin e Krishtit për me shëlbu botën. Pra më ka bashku Krishti me mundimet e veta, është gjë e madhe, thot Shën Pali. Prandaj thash janë nivele që i arrin shumë kush, janë nivele që i arrin, ka shumë të smur edhe si prift jam befasuar, thash jam ndihmuar shumë edhe në jetën time shpirtërore kur shumë të smur thonë ka vujt Krishti për ne, o Krisht sa dushti. Të frazat thjeshta, por janë shprehje e këtyre niveleve të larta mistike që i gjejnë Bibël, ndoshta të smurt nuk dinë as ti formulojnë, por e kanë arritur sepse shpirti i shejt nuk pret që të studiosh teologji për të bërë mistik të lartë. Smundja mund të jetë në mënyrë konkrete një afrim i shpirtit shenjt me misterin e paqeve të Krishtit. Pra të merr edhe të fut misterin e paqeve të Krishtit. Misterin e paqeve të Krishtit do të thonë mundimet, vdekjen e njalljen e Krishtit. Dhe smundja bëhet rasti ku ti përjeton në trupin tënd vdekjen e njalljen e Krishtit. Do të thonë e din se je drejt, je spasosur, e din se smundja i përket kohës, ku smundja do të kalojnë, edhe sikurse mundimet e Krishtit vjen pas tyre edhe lavdia e ngjalljes. Prandaj, duke u bashkuar me mundimet e Krishtit, atëherë edhe i smuri mund të thojë zbashkot me Shën Palin, që edhe ai ndikon në letrën e 2 drejtu Korintianëve thot edhe këto fjalë. Gjithmonë e mbarim në trupin ton grahmat e vdekjes së Jezusit, që edhe jeta e Jezusit të shfaqet në trupin ton të vdekshëm. Pra, ai flet në shumë këtu, pra ne si të krishterë thot të kësijat, smundjet, padrejtësit, gjitha i shohim si rast për të bashkuar me vdekjen e Krishtit, thot, që të shfaqet në trupin ton të vdekshëm jeta e Krishtit. Pra nuk jam unë ma që jetoj, thot dikon, por Krishti jeton në mu. E vazhdon tek letra drejtu Korintianëve, thot, prandaj edhe nuk e humbim guximin, por edhe kur njeriu ynë i jashtëm shkon duke u shkatruar, njeriu i brendshëm dita dis për trehet, sepse vështirësia jonë e lehtë dhe e përkohshme na sjell një lavdi të përjetshme pa krahasim të madhe. Dhe këtu ka shenjtë që pastaj kanë arrit nivele të larta. Një prej tyre për shembull është babai i shenjtës Tereza të Jezusit fëmijë, shenjtës Tereza e Lizios. Në shekullin 19, thuhet pasi shkuan gjitha bijet e veta në klauzur, në Karmel, thuhet se një ditë u tha bijave, vajza jam shumë i lumtur, ishte edhe në moshë. S'ka mundësi që unë duhet të shkoj në Paris kaq i lumtur. Duhet i kërkoj Zotit në vujtje. E nuk vënoj, u smor me një smundje që përpara dikur e qunte të mëshme. Demenca, dhe me thënë kishte fillu me trurin. Edhe ishte një demencë e çuditshme sepse e çunë në spital të çmendurve atje, por nganjëherë çohej në mund të smurt. Mos e ditën kur shetja e Terez bani kushtet e përjetshme në klauzur, ky u shëru, erdhi aty, e shoqëroi të vinë. Thuaj se s'kishte ndodhur kur gjatë nesër në rap prapë smurë shkojnë në spital. Gjithë e kuptonin se ka të bëjnë me diçka që nuk shkojnë në rasti i tij, diçka që nuk shkon. Janë të gjata rreshtet që Tereza e shtjellon edhe teologjikisht edhe smundjen e tjatit, edhe në fund thot
smundjen e babait, thot, mënyra se si baba e ka përballuar smundjen, nuk do ta shkëmbeja me gjitha ekstazat e shenjtërve, sepse më ka afru sa s'ka, thot, me Krishtin e vujtën. Me mënyrën se si baba ka vujt, thot, bashkë me Krishtin e për Krishtin, para se me hyn Paris, pra sikur edhe ja ka kërku. Unë jam shëru thellë në shpirt, thot, edhe më duket sikur më ka ndihmu, sikur më kishin ndodhur kush e di se sa ekstaza, thot, më ka ndihmu smundja. E në fakt ka raste kur një smur në shtëpi i shëron shumë plag të familjes, shumë plag shpirtërore kam fjalën, bashkon familjen me gjithë misterin që metet e përsëris, por nuk e dim se si, por është Krishti pastaj që e merr në dorë situatën. Lind pyetja, duhet ja kërkojmë Zotit edhe ne smundjet? Jo, normal që jo. Ne duhet kemi kujdes, janë këto shenjtër, thash, shpirti i shenjtë ka njëherë nuk i përmbahet rregullave, janë këto shenjtër, por nuk është normë që duhet ta bëjmë, nuk duhet ta teprojmë. Mjafton të pranojmë ato që na vijnë, preferohet më fort të lëshojmë në dorën e Zotit. T'ia ofrojmë për shëlbimin ton, çdo lloj smundje që të vinë, çdo e keqe që na vijnë dhe për shëlbimin e tjerëve, t'ia ofrojmë Zotit edhe për shpirtet e purgatorit. Ishte një shetja Veronika Giuliani, e cila thoshte, o Zot, pranoj filan smundje për me shëlbu shumë shpirtë në purgator, dhe kishte dhuratën e vegimeve të shpirtëve të purgatorit, i shifte nga njëherë shpirtat që kalunin nga purgatori në parajs. Mirë, mos të habitemi, janë raste të rralla, thash, por Zoti i lejon për të na mësuar të gjithëve se vlejnë edhe për shpirtet e purgatorit. Thame, duhet të jemi edhe këto me kam për tokë, por mund të funksionojnë në kuptimin shpirtëror të fjalës edhe për shëlbimin e nakujt. Thanë këtë, duhet ta shohim se mjeku ka rëndësi gjithsesi. Ne kemi për detyrë ta luftojmë, thash, smundjen, thash më sipër, kështu bashkëpunojmë me Zotin, i cili Zoti jetë që shëron. Disa mjekë janë vërtet herojnë të heshtur nëpër spitale, nëpër lagjet e qyteteve, nëpër fshatra, në thellësitë e maleve, janë herojnë. Dhe Bibla flet me superlativa për mbretin. Këtu nganjëherë është mirë të citojmë të frazat Biblën, Besidën e vjetër që quhet gjoja e kahershme, por këto fraza ju amyllin gojën atyre që ngutën, thonë se jo, feja frenon kërkimin shkencor. Jo, ja që thot libri i Siracidit, i shkruar 2 shekuj, pak a shumë para Krishtit, thot, nderoje mjekun, sikur se i takon, sepse edhe atë e ka krijuar i tejet larti. Prej të tejet lartit, ai e ka dijen, edhe prej mbretit ai merr dhurata. Mjeku është i madh, thot, edhe mbreti i ban dhurata mjekut. Mbreti zakonisht i ban dhurata një mbreti tjetër o një më të madh se vetin, një pranorit. Por mjekut i ban dhurata edhe mbreti, thot. Manai, thot më poshtë, i jepi vend edhe mjekut, sepse edhe atë Zoti e krijoi. Mos lejo të largohet, sepse edhe vepra e tij është e domosdoshme. Pra ti lutesh Zotit dhe thu s'kam nevojë me shku te mjeku. Gabon, lutu kot. Gabon, duhet shkosh tek mjeku, sepse mjeku është mjeti i Zotit për të shëruar, si do në mosh noshti. Kështu, hava, është edhe egoizëm të kërkosh fill mrekulli. Dhe, ka raste, thot, kur shërimi është në dorën e tyre. Sa bukur është Bibla që e thot, pra, Zoti thot, unë du me të shëru, por shko te mjeku. Ka raste, domethënë, nuk është gjithmonë ashtu. Zoti mund të bëjnë përjashtime, por ka raste kur shërimi është në dorën e tyre. Po, edhe ata i luten Zotit që t'i drejtojnë në njohjen e vërtetë e ta shpejtoj shërimin. Shumë e bukur. Edhe mjeku thot lutet për veti, se e din sa i kufizum, thot. Bile lutet për ty e sa bukur, mjeku të jep kuren edhe t'jep edhe mbështetjen me lutje. Shumë e bukur. E shpejton, thot, shërimin. Prandaj thash, flet me superlativa Bibla për mjekun. E këtu është dobia, e citova më sipër, e kërkimeve shkencore. Kujdes i madh që duhet të kenë shtëpitë farmaceutike, nuk është rasti të zgjatemi, por kur këto fillojnë e interesojnë vetëm për fitimin që kanë, atëherë janë shkatrim, janë dënim për botën e për shoqërinë ku janë. Por sa bekim janë kur synojnë shërimin e smurve. Padre Pio, për shembull, që është i njoftën që ka bën shumë mrekulli dhe e citova disa herë, ai ndër tjera ka ndërtuar edhe një spital shumë të madh në San Giovanni Rotondo në Foggia të Italisë. Që i vuni titullin Sollievo della Sofferenza, domethënë lehtësimi i vujtjeve, pra duhet mjeku, thoshte. Dhe mjekëve u thoshte i smuri ka nevojë edhe për shumë dashuri, thoshte. Nën Teresa vet mjekëve një herë gjatë një ligjërate e thoshte një mjek në një intervistë vetën, u thoshte Nën Teresa, ju jeni njerëz të privilegjuar, sepse me fjalë me dur prekni trupin e Krishtit të vuajtur.
jeni soditës në veprim 24 orë në ditë. Pra ju prekni Krishtin, thotë, ju jeni të privilegjuar. Sigur jo kishte lagmina Nën Tereza. Kisha dash me basi ju. Edhe në fakt Nën Tereza jepej shumë më shumë në të smurve, sepse aty gjente rrugën e privilegjuar me taku Krishtin. Por sa bukur, mjeku që ka edhe një humanitet, një përshpirtëri, ai po i shërben Krishtit, por është i privilegjuar këtë shoqëri pikërisht për këtë se ndihmon jashtëzakonisht shumë. Sa për ju kur hasin një mjek të mirë, thoni Zot faleminderit. Është bekim një rast i tillë. E sa pengesë e dim shumë mirë mund bëhet një mjek kur nuk është më me humanizëm në shpirt. Mjek të vet, ka pas mjek që janë bërë shajtër. Ndërto më i famshëm kam përshtypjen e Shën Josef Moskati, edhe ky nga Italia, i cili ishte një mjek i famshëm dhe fantastik sepse ishte edhe i shkputur shumë nga fitimi i parave, thoshte bile thuhet se i kthejnë të paret, kur e nepshin, ja kthejnë të paret, na ku i bile ja pagun të vetë recetën, se s'kishte pare me e ble. Dhe merrte rrogën e tij, por kur nuk abuzote me forma të tjera. E thuhet ndonjëherë në recetë janë gjetur edhe rreshta të tillë, për shembull, ku thotë po t'jap këtë kur, por mos haro me shkuën mesh. Nuk ishte fiksim, por ti duhet edhe të lutesh, se Zoti mund ta shpejtosh shërimin, por duhet lutesh sepse ka nevojë edhe shpirti. Edhe sot shkenca e konfirmon. Kjo thoshte para një shekulli e më shumë, por kur dikush është në stres, në gjana, kështu ka probleme edhe me tensionin, me gjitha, pra. Por në meshë çfarë bën? Të bën meshë, lutje, të bën të hysh në një botë shpirtërore që ndihmon. Pra ke nevojë thoshte të shkosh edhe në meshë. Kur me Eukaristi shkruante në letrat e veta. Kujtojmë se mjek kanë atë famshmin betimin e Hipokratit. E kam tekstin këtu, nuk kemi as kohën ta lexojmë, por është shumë i bukur. E shkruar rreth 400 vite para Krishtit, pra. 400 vite para Krishtit, nga një mjek grek, i cili njihet si babai i mjekësisë dhe është në favor të jetës praktikisht. Dhe mjek kur nuk shkojnë në favor të jetës, ata shkojnë kundër vetvetes. Më ka pasur shumë përshtypje se si normalisht duke i përshtat kohës, ky betim është edhe riformuluar, është ndryshuar në disa pika, sepse aty për shembull fillon duke thënë betohen para Apolit, pra perëndia grek, pra. Patjetër që është formuluar pak ndryshe, por janë hek dy rreshta që më ka bërë shumë përshtypje. Në të tjera, Hipokrati aty thoshte, unë nuk do të jap kurfar ilaçet ose si thosh gjajet, atyre që më kërkojnë me i myt. Edhe nuk do të jap nanave kurfar ilaçet që i nxit abortin. 400 vjet para Krishtit ishte kundër abortit edhe kundër eutanazisë, quhet sot eutanazia është një term pak djallëzor, sepse me myt i kanë që të kërkon më, e kanë aprovuar disa shtete në Perëndim. Dikush që shkon te mjeku thotë unë du me myt, thotë edhe me injeksione me xhilpane e mysin. Eutanazia, pse thashë djallëzor, eutanazia vdekja e mirë quhet. Kisha na lën një gjë tillë. Pse? Sepse duhet respektohet lindja natyrore deri në vdekjen natyrore. Duhet të aktivizojnë mekanizma të tjerë që ekzistojnë e i cekën pak më sipër për ta ndihmuar të vdesin mirë dikan, të vdesin si duhet. Nën Tereza thoshte, në spitalet e mia shumë të smurë më thojnë, kemi jetu si kash, po vdesim si njerëz. Dhe Nën Tereza arriti ta bante, pa pas nevojë të kalonte nëpër eutanazin. Pse? Sepse donte shumë. Kishte shumë dashuri. Mkati i eutanazisë në popullin tonë fatmirësisht është i urrym, pra në përgjithësi nuk e pranojnë popullata, falënderit Zotit, por ka vende që është bën mentalitet. Tek ne është bën mentalitet gjithnjë më keq, kemi fol pak aborti. Kjo është problem vedi. Por ta duhet të hapemi në jetë. Të hapemi ndaj udhërimit ndaj tjetrit, udhërimit vetvetes. Vetëm kështu hedhim pak dritë dhe po shohim se kemi hedhur mjaft dritë, jo shumë pak dritë. Mi misterin e vujtjes e të smundjes. E citoj edhe njëherë papën në Gjon Paulin e II, që është shpallë edhe shenjtë, thoshte misteri i vujtjes këtu, tek shtëpijet e motrave të Andrez, ndriçohet nga misteri i dashurisë. Për shpirtëria edhe smundja shkojnë bashkë, kush ka një forcë shpirtërore ndihmon shumë për ta përballuar edhe smundjen. Kush e don Krishtin. Njëherë i tha Nën Terezës, si i kapash të smurt, unë nuk do ta bëja një gjë tillë për gjithë arin e botës. Ason tha, por e bëj për Krishtin. Krishtit nxit të kalosh atë shpifjen që mund të ketë pak a shumë të merresh edhe me smurin. Patjetër të nxit edhe dashnia pastaj se mjafton këherë edhe dashnia për tjetrin, për sidomos familjarin, por tu i dash Krishtin, ke edhe makallaj. Të bën medal për vetvetes.
Sakramenti I vojimit për shembull, sakramenti I vojimit ndihmon pastaj shumë, ndihmon edhe smurin. Duhet t'i kërkoni priftit të vinë ta vojojnë dikant. Kanjëherë vjen keq, kanjëherë e lan edhe nuk më thrasin për vojim, sepse kanë frikë se po friksojnë vdekjen. I mirë kuptoj deri dikon, por duhet është për ta ndihmuar atë që është drejt vdekjes, për ta ndihmuar ose të shërohet se sakramenti I vojimit e ka patjetër këtë hir, por mund ta ndihmojnë të shkojnë drejt vdekjes me një hir të posaçëm. Prandaj duhet, është bukur. Edhe kanjëherë më ka qellu me has shumë njerëz që janë fill të vdekjes që kur kanë pa priftin, kanë pa mu, falënderit që erdhe, falënderit, ose familjarë që thonë, na ka kërku priftin, dën priftin, e din sa të vdek, por dën. Sepse dën një hir të veçantë. Prandaj kisha I përkushton shumë edhe kohë apostullimit të smurve, kapelani I spitaleve, morgeshën e për spitale, e gjitha pra. Duke mos bë mrekulli, Zoti na shndron ne në mrekulli. Duke mos bë mrekulli në shërimit të një smundje, na shndron ne në mrekulli kur smundjen e kemi ne, ose kur smundjen e ka një familjar joni, ose kur nuk e ka as ne, as familjar joni, por I përkushtohemi Nën Tereza gjithë të smurve. E du me përfundu me këtë citim shumë bukur. Një kardinal Angelo Comastri thuhet një herë takova Nën Terezën dhe I thash: "Nan, kur s'kam pa sy kaq të gëzum si syt tuaj." I thot, unë gati thot, po pëlqas thot për gëzimit thot që ndjej. E pse I thot ky kardinal? Sytë e mi janë gëzum, I thot, thjesht sepse durët e mia thajnë shumë lot. Ju siguroj se funksionon, provojeni. Pra lumturia gjendet kur ne dhurohemi. E kemi kompliku shumë lumturinë ndoshta. Është shumë më thjesht se sa mendojmë, do të thotë të shërbejmë. Dhe një dritë shumë e madhe mund të jetë, pra për të kuptuar këtë mister të madh që është smundja, mund të jetë prekësh dhurimi vetvetes për shëlbimin e pasosën. E prandaj na duhet të edhe hiri I Zotit dhe të marrim edhe këto në përfundim, pikërisht bekimin prej Zotit. Ju bekoft hyj gjithë pushtetshëm, Ati, Biri e Shpirti Shenjtë. Amen.